Zoti Ministër, mua më vjen keq që jeni në një pozitë, në fakt, për një projekt që nuk është juaji, jeni i detyruar ta mbroni, por edhe mund të tërhiqeni. Nuk është turp që të pranoni dështimin e ministres para jush. Dhe unë tani do t'ju them, do t'ju cilësoj të gjitha shkeljet ligjore, të gjitha mangësitë e projektit dhe të gjithë shkatërrimin që i sjell qytetit të Durrësit. Më erdhi keq që harxhuat 10 minuta kohë për të na treguar sa i bukur, sa i mirë dhe sa vlera ka Durrësi. Këtu jemi dakord bashkë dhe unë po them t'ia ruajmë ato vlera dhe ju po thoni t'ia shkatërrojmë ato vlera dhe këtu ndahemi bashkë, se unë mendoj që palca e qytetit, vendbanimet e qytetit janë të rëndësishme për t'u ruajtur të patjetërsueshme. Kur vajta në Durrës, takova banorët, turistët, fotografonin dhe ishin nëpër rrugicat e Durrësit për të parë qytetin siç ka qenë dhe siç kanë jetuar edhe më përpara. Edhe për murin që e bëtë legjendë, muri është pjesë e një banese dhe ka kuptimin e tjetërsueshëm, është pjesë e asaj banese dhe projekti nuk parashikonte as ndriçimin, as ruajtjen, parashikon atë që them unë, shembjen e banesës të gjithë siç është, sepse banesa është bashkë me muret brenda, nuk ka banesë pa mure. Por për të mos e kthyer vetëm tek një rast, sepse në fakt këtu është shkelur i gjithë procesi, është qesharake të thoni që po, janë bërë konsulta dhe dëgjesa, se i ka dëgjuar dhe Kryeministri, apo i ka dëgjuar dhe Martin Mata apo Sandër Sarapuli. Ligji i shpronësimeve është shumë i qartë. Ligji kërkon që banorët e prekur drejtpërdrejt të dëgjohen dhe të konsultohen. Nuk mund të konsultosh institucionet e tua për të prishur banesën e dikujt. Nuk mund të bësh transparencë me institucionet e tua në vartësi, pa i thënë të zotit të banesës që do të prishet banesa, siç e kërkon ligji. Ligji 8561 i vitit 1999, pikërisht për shpronësimet, se jeni duke bërë këtë proces, të kërkon që banorët të jenë të njoftuar dhe banorët nuk janë njoftuar as në fazën e projektimit, as në fazën e konsultimit, as në fazën e vendimmarrjes. Dokumentet themelore, zoti Ministër, si pasaporta e objektit, akti i konstatimit teknik, projektet, preventiva, ekspertiza, nuk janë, nuk ekzistojnë dhe nuk janë vënë kurrë në dispozicion. Zoti Ministër, unë sot do t'ju jap juve, ta keni, se ndoshta jua fshehin, një kopje, se kam bërë edhe një kopje për ju. Këto janë deklaratat personale të firmosura nga të gjithë banorët, me karta identiteti secili, me të dhënat e tyre personale, që tregojnë se për këtë projekt nuk janë pyetur kurrë, nuk janë dëgjuar kurrë, nuk është ofruar asnjë lloj informacioni dhe prona e tyre rezulton e ndryshme në realitet nga ajo që reflektohet në projekt. Shumë nga pronat në projekt janë të hedhura me gabime, sepse janë bërë duke marrë Google Maps ata italianët që ka zgjedhur AADF-ja dhe s'kanë shkuar kurrë në terren për ta parë se si është realiteti. Kam pronën këtu të zonjës Entela Koja, ku i thoshin projektuesit që jo, nuk ka qenë ky kati lart. Dhe kur nxorën të dhënat që ka qenë ai kati, edhe në dokumentarët e Italisë, po të shikoni dokumentarët Luce dhe i kanë nxjerrë me prona kanë qenë, e po s'ka gjë tani do prishet se kështu na është dukur neve. Dhe kjo është çmenduri që ti të vendosësh një standard që si i duket njërit apo tjetrit. Kam pronën këtu të marrë përsëri nga ushtria italiane, të marrë me dokumenta nga ushtria italiane, që është totalisht siç ka qenë atëherë, të zonjës Senada Laçi, e cila e ka marrë, zoti Gonxhe, me dokumenta, me foto, njësoj siç ka qenë atëherë është edhe tani, sepse këta njerëz janë treguar të kujdesshëm që mos të tjetërsonin trashëgiminë dhe siç ishte foto e ushtrisë italiane është edhe sot. Tani pse kjo nuk është trashëgimi për t'u ruajtur dhe duhet shembur dhe duhet bërë aty një stol në park? Se nuk e kuptoj kush është vlera e turizmit dhe kush është vlera e projektit. Ti lexon një plan menaxhimi. Plan menaxhimi, i cili është bërë pa njohjen e zonës, pa nxjerrë aty brenda çfarë të mire do të kishte qyteti. Ju, përveç planit TID, keni edhe planin BID, të dyja të ndërthurura dhe të dyja për interesa të privatëve, sepse ju edhe tani që keni miratuar, jua thashë edhe në fillim në formë pyetjeje, nuk e keni të miratuar një plan të detajuar vendor për të thënë që këto banesa që do të prishen nesër do të jenë lulishte apo do të jenë pallate të reja, sepse plani i ri që do të dalë vendor, që nuk është miratuar, mund të miratojë që në vend të këtyre, e bukura e Durrësit është të jetë nga 15-katëshe pallate të reja. Tani, si e zgjidhim ne këtë? Kush është garancia këtu që prona private nuk po rrëmbehet për t'ia dhënë një privati tjetër, i cili është pjesë e një karteli në Durrës? Po këtë e zgjidh ligji, sepse ju nuk jeni duke funksionuar me ligj, zoti ministër. Vazhdojmë. Ligji kërkon që pronari mund të marrë përsipër detyrimet për realizimin e investimit, në rast se ju keni një projekt për t'i ndryshuar fytyrën Durrësit. Kjo gjë nuk u është ofruar asnjëherë pronarëve, sepse ata as nuk janë takuar. Nuk i është thënë pronarit që duhet të bësh këtë ndërhyrje për të mirën e qytetit, duhet ta shkëpusim këtë murin, duhet të bëjmë këtë tjetrën. Fare! Dhe nuk mund ta quash një projekt, se ju e thatë këtu në fillim, projekti i rijetëzimit. Nuk është shkatërrimi rijetëzim. Nuk është, se keni nxjerrë edhe një metodë, që u habita atje dhe, në fakt, kam konsultuar edhe arkitektë: e shembim për ta rikonstruktuar. Nuk është rikonstruksion ai më. Ti kur e shemb, mbaroi, nuk ekziston më ajo vlerë, por ndërton diçka krejt të re. Nuk ekziston ky koncept, zoti ministër. Pastaj, erdhe këtu dhe nuk më the, ma thuaj në minutat e tjera: cili është modeli, një model i një qyteti në botë që ka rrafshuar vendbanimet, ka rrafshuar banesat për t'i dhënë hov turizmit apo për të ruajtur identitetin? Shëndet, fjalë e vërtetë! Nuk ka! Nuk ka asnjë! Asnjë model nuk ka që rrafshon banesat. Po, ka vetëm një model, luftën. Pra, kur ndodh lufta, normale rrafshohen, se vjen pushtuesi dhe i rrafshon, dhe mundohen pastaj qytetarët, qeveritë, që mbas lufte t'i ndërtojnë siç kanë qenë, duke u munduar të bëjnë më të mirën. Pas lufte, patjetër. Lufta, në qoftë se ne jemi në luftë e në qoftë se janë në luftë banorët me qeverinë e tyre dhe qeveria e tyre janë pushtuesit dhe AADF-ja është ushtria që i ka vënë pushtuesi për t'i shkatërruar, na i thoni dhe unë tërhiqem, ka modele të luftërave kudo në botë. Por në qoftë se është një qeveri, e cila duhet të ketë interesin publik, ligjin, VKM-të e këtij shteti, atëherë ju jeni duke i shkelur ato me të dyja këmbët. Në kërkesën që ju dërgova, zoti ministër, ju kam referuar VKM-në nr. 169, datë 20.2.2020. Kjo VKM thotë: mbahet procesverbal në dëgjesa. A më keni sjellë ju mua ndonjë procesverbal apo banorëve, në emër të interesit publik? Jo, sepse nuk keni një procesverbal të mbajtur nga dëgjesat, kush ka marrë pjesë, kush ka qenë në këto dëgjesa, siç jua kërkon VKM-ja. Dhe e dini pse nuk e keni? Sepse ju vjen turp të sillni emrat e punonjësve tuaj që kanë mbushur sallën aty, sepse ju vjen turp të sillni emrat e patronazhistëve që nuk kishin lidhje fare me Durrësin, që vinin nga Tirana atje për të bërë show me Elva Margaritin dhe me Edi Ramën me maska. Dhe maskat ishin gjëja më e bukur që kishin aty, se u ngjanin fiks hajdutëve, të cilët kishin vajtur për të plaçkitur trashëgiminë e Durrësit, identitetin e Durrësit. Ku e keni këtë procesverbal? Ku i keni procesverbalet e dëgjesave? Nuk mund të thoni kemi dëgjuar veten, kemi dëgjuar bashkinë e ministrinë e muzeun e drejtorin tonë të financës, se këto nuk janë dëgjesa që kërkon ligji. Ligji i planifikimit të territorit. Ligji i planifikimit të territorit, po ashtu, kërkon që të gjitha ndërhyrjet në territor të bëhen me plan të përgjithshëm vendor dhe me plan të detajuar vendor, që miratohet nga këshilli bashkiak. Unë kam shkresën. nga Bashkia e Durrësit, që thotë: ne nuk kemi zë në këtë kapitull, sepse të gjitha i ka bërë AADF-ja. Pra, planin e një qyteti na e bëka AADF-ja. Dhe kush? AADF-ja që sot ka më shumë tërheqje vëmendjeje nga UNESCO për plaçkitjen që po i bën trashëgimisë kulturore shqiptare sesa çdo organizatë tjetër në të gjithë botën, se askund në botë nuk ekziston që ta marrë privati me Butrint, me Orë, me Piramidë, me çfarë të keni ju këtu, ia keni dhënë me Kalanë e Elbasanit, ia jepni AADF-së, që nuk e di ku fillon dhe ku mbaron interesi reciprok i të gjitha palëve. Po ashtu, keni shkelur VKM-në nr. 686, të cilat detyrojnë transparencën e procedurave të konsultimit, zoti Ministër. Të gjitha këto cenojnë disa të drejta, që janë të drejta kushtetuese të qytetarëve të Durrësit, që është e drejta e pronës, që është kufizimi i lirive themelore të tyre dhe është barazia e tyre përpara ligjit. Janë detyrimet sociale të shtetit për t'i garantuar banesën dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe është detyrimi juaj që të na argumentonit këtu sot se cili është interesi publik i Durrësit. Cili është interesi publik që mbrohet duke shkatërruar atë që është identiteti i Durrësit? Ju duhet të na thoni sot këtu se cilat janë kriteret, zoti Ministër, që projekti juaj shkatërron banesën e Fatmir Zotajt, që ka kontribuar në qytetin e Durrësit më shumë se çdo njeri tjetër atje për t'i dhënë gjëra qytetit, për t'i vendosur drita qytetit, për t'i shtruar rrugicën qytetit. Cili është gabimi që ka bërë apo çfarë të keqeje i sjell qytetit të Durrësit banesa e Armand Rufës, që është i gatshëm të paguajë çdo gjë për ta bërë sipas projektit që doni ju, për të ruajtur trashëgiminë e banesës së tij 3000-vjeçare? Ma thoni mbi çfarë bazë kriteresh prishet shtëpia e Rita Kazazit, ku ai që është brenda murit të shtëpisë dhe janë bashkëkufitarë, nuk prishet, se ai nuk e dëmton trashëgiminë, se është babai i drejtorit atje dhe këtu, kurse shtëpia e Ritës dhe biznesi i Ritës e shkatërron trashëgiminë, se u dashka më shumë një stol aty sesa jeta dhe vendbanimi i një banori, që i shkatërrohet jeta? Ma thoni, zoti Ministër. Për sa u përket shpronësimeve, patjetër që ju e dini shumë mirë që në janar ndryshohen çmimet e referencës, patjetër që ju e bëni këtë për t'u dhënë atyre një kothere. Nuk ka asnjë kuptim që ju të vini në dispozicion 3,1 milionë dollarë për shpronësimet dhe 6,7 milionë dollarë për ngjyrosjet e fasadave. Domethënë, kushtokan më shumë ngjyrosjet e fasadave, që t'i bëjmë të bukura, sesa jeta e banorëve që u shkatërrohet shtëpia dhe pronësia e tyre. Pra, këto janë shifra reale, janë shifra që i thotë projekti. Si mundet ju t'i thoni nga sot nesër njeriut që jeton me familje dhe me breza 3000-vjeçarë në Durrës, se që kur ka rekorde ata janë banorë aty, t'i thuash: ik ti nga sot nesër, ik për një copë bukë, ik se dua unë, ik pa ligj?! Ky është pushtues. Dhe unë ju ftoj, zoti Ministër, që në shkelje të të gjitha këtyre ligjeve, është ligji për vlerësimin e ndikimit në mjedis, se unë nuk doja ta bëja diskutim thelbësisht ligjor, sepse ju i keni shkelur të gjitha ligjet. S'e keni bërë ju vlerësimin në mjedis fare, që është detyrim i çdo projekti. Ku e keni? Nxirreni! Nuk e keni për asnjë gjë, sepse projekti është vendosur brenda zonës së mbrojtur arkeologjike dhe e keni detyrim sipas ligjit. Nuk e keni bërë. Dhe për aq kohë sa janë shkelur të gjitha ligjet, të gjitha VKM-të, është bërë pa transparencë, pa konsultim, është kundra interesit publik, atëherë ju si ministër mos ngelni peng e maskave të Elva Margaritit, Martinit dhe Sandrit. apo të besës që mund t'i ketë dhënë Kryeministri, por ngrihu në lartësinë e detyrës, kërko rishikimin total. Ta mbarojë fjalinë. Kërko rishikimin e projektit, zbatoni ligjin dhe bëni më të mirën për Durrësin dhe për banorët e Durrësit, se Durrësi nuk ka kuptim pa banorët e vet brenda. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Gonxhja, nëse kërkoni të shpreheni përsëri, në mbështetje të nenit 96, pika 5, të Rregullores, keni në dispozicion edhe 3 minuta kohë për t'u shprehur. Po, faleminderit, Kryetar! Unë do të doja vetëm ta. Po, faleminderit! Do të doja vetëm ta rikapja bisedën tek aludimi që ne si ministri kishim dërguar një dokumentacion, të themi, të kufizuar, të mangët, ku kishim marrë konsultimin vetëm të një shoqate të verbërish. Ideja ishte që të gjithë të kuptojmë se ka qenë seriozitet i plotë edhe nga ana jonë, jo vetëm se është detyrim, por është edhe më e pakta që mund të bëjmë që t'u përgjigjemi me seriozitet kërkesave të deputetëve për interpelanca dhe për informacion, ku ne kemi konsultuar vetëm për përgjigjen në fjalë, pra për të marrë, nuk kemi shpejtuar biles, por nuk e kemi shkelur afatin, kemi marrë dhe jemi konsultuar me Institutin e Arkeologjisë, me Muzeun Arkeologjik Durrës, Bashkinë Durrës, Qendrën Kulturore Bashkiake, Shoqatën “Durrësi Autokton”, Shoqata e të Verbërve SHKSH, që përmendi zonja Zhupa, Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë. Po, ta mbaroj, ta mbaroj. Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë Durrës, Durrësi Aktiv, Shoqata e Turizmit AAT Horeca, Shoqata e Arkitektëve Durrës, Rotary Club Durrës, Trashëgimia Kulturore Pa Kufij Durrës Shqipëri, se është edhe një zyrë për Durrësin, Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, Universiteti i Tiranës, Universiteti i Durrësit. Pse e bëjmë këtë gjë? Që të kemi informacion të plotë nga të gjithë faktorët, aktorët që punojnë, që operojnë, që zhvillojnë projekte, që kanë eksperienca të ngjashme, por që janë edhe me bazë në Durrës, në mënyrë që ne të kemi një përgjigje sa më të plotë kur ju na pyesni. Pra, të jemi seriozë në mënyrën se si ia lëmë njëri-tjetrit përgjegjësitë. Unë do të marr çdo përgjegjësi për këtë që ju sapo më informuat, edhe dokumentacionin që më dhatë, do ta studioj, do e verifikoj studimin e vlerësimit të impaktit në mjedis, do verifikoj gjithashtu sa i takon pjesës së procesverbaleve. Unë them që ato maskat diçka na thonë, ne kemi qenë edhe duke jetuar në pandemi, kanë qenë vite shumë të vështira, vendi nuk mund të ndalë gjithë projektet e veta të zhvillimit, sepse do të duhet të investojmë edhe për të nesërmen e pandemisë, edhe për të nesërmen e këtyre qyteteve. Është një nga projektet, për sa më takon mua, më të konsultuarit dhe më të, të themi, rrahur çdo opinion i mundshëm, sepse është një nga projektet më të rëndësishme në rang vendi, jo vetëm për Durrësin. Nga pikëpamja e çdo dyshimi apo aludimi apo të themi objeksioni për akte, veprime, moszbatim të dispozitave në fuqi, të gjithë qytetarët, subjektet, ato që ju përmendët, familjarë, kanë të drejtën që të apelojnë, të kërkojnë llogari, kanë të drejtë që të na kallëzojnë, kanë të drejtë që ta ndjekin çështjen e tyre edhe në instancat gjyqësore dhe ne do t'u përgjigjemi përgjegjësive unë për ato që më takojnë mua, secili në administratë për ato që i takojnë sipas periudhës që e ka lidhur me këtë projekt, nëse ka të tilla. Por unë nuk jam në dijeni që të jemi në këtë situatë me asnjë prej familjarëve. Ju përmenda që gjykata ka kthyer, ka rrëzuar. Ta mbarojë fjalën, ministri. Faleminderit. Zonja Zhupa, në mbështetje të nenit 96, pika 5 e Rregullores, keni në dispozicion edhe 3 minuta kohë për t'u shprehur. Mua më vjen mirë që ju merrni angazhim për ta riparë. Uroj që ta shikoni seriozisht, sepse këto që them unë janë të gjitha absolutisht të vërteta dhe absolutisht të verifikueshme. Zoti Ministër, ju e lexuat edhe një herë listën e atyre që keni konsultuar. Qartësisht nuk janë në përputhje me ligjin, sepse nuk mund të konsultohet askush tjetër përveçse banorëve kur duhet t'u prishet shtëpia banorëve. Jeni në proces shpronësimi, nuk jeni thjesht në një projekt: do të bëjmë një qendër kulturore dhe hajde të pyesim në përgjithësi banorët. Jeni në një proces shpronësimi, keni detyrim ligjor t'i pyesni, t'i dëgjoni dhe të konsultoheni me ta. Nuk është bërë, nuk është bërë dhe kjo është e prerë. Nga ana tjetër, ju keni nxjerrë që janë disa banesa, thoni, të papërshtatshme. Si, kur nuk kanë shkuar kurrë? Se që të shkohej në një banesë, minimalisht duhet të njoftohet pronari i banesës, për ta parë sa e papërshtatshme është për t'u mbajtur apo për t'u prishur. Dhe kjo prapë nuk është bërë. Prapë nuk arritët dot t'u thoni qytetarëve se cilat janë kriteret, se një projekt duhet të ketë disa kritere: kaq larg nga Amfiteatri, kaq afër, kaq e vjetër, kaq e re. Pra, duhet të ketë disa kritere. Ju nuk keni disa kritere sot të shpallura për të thënë: këto kanë qenë kriteret që ne kemi zgjedhur se kush do të prishet dhe kush i plotëson këto kritere do të prishet, kush nuk i plotëson do të qëndrojë, sepse nuk i keni. Ju keni bërë ca të nënës, ca të njerkës, për interesa të planeve tuaja afatgjata dhe kjo prapë nuk është në të mirën e Durrësit. Ju, zoti Ministër, po ashtu, nuk na thoni dot këtu neve që e bëmë me shpejtësi dhe ndaj bëmë shpronësimet tani për tani dhe nuk i lamë për në janar, sepse ju e thatë vetë që është një projekt që nis që nga pandemia dhe nuk është çështje shpejtësie këtu për t'i dhënë hakun të zotit dhe për t'i dhënë shpronësimet nëse do të arrinin në atë fazë. Për sa u përket gjykatave, janë në procese gjyqësore, janë pranuar paditë, por ju e dini shumë mirë që gjykatat në Shqipëri janë fatkeqësia më e madhe për të marrë të drejtën, sepse ju mendoni t'i shemb shtëpinë, t'jua shkatërrojë pa ligj, të enden 15 vjet minimalisht dyerve të gjykatës dhe po e morën të drejtën, çfarë do të marrin, se shtëpia nuk është më? Po e morën të drejtën, maksimalisht do të marrin ndonjë dëmshpërblim tjetër. Kështu që këtu tregohuni fillimisht qytetarë, më pas politikanë dhe mendoni që jeni duke shkatërruar jetën e njerëzve, jeni duke shkatërruar trashëgiminë e një qyteti. Mos u nxitoni, keni që nga pandemia, tërhiquni nga projekti, bëjini të gjitha fazat siç duhet dhe nëse ka banesa që duhet të prishen për trashëgiminë, duhet të jenë në bazë të kritereve, duhet të jenë kriteret e publikuara. Ta përfundojë fjalinë. Dhe janë të gjithë të gatshëm të bashkëpunojnë, sidomos kur bëhet fjalë për Amfiteatrin, por nuk është logjike që banesat, të cilat ndodhen shumë larg Amfiteatrit, unë ju thashë shkollën “Jani Kukuzeli” e të tjera, të prishen pa kritere, se kështu ka vendosur një fondacion privat. Ju jeni, sipas ligjit, garant i interesit publik dhe qëndroni në devizën që ju jep ligji. Mbroni Durrësin dhe banorët e Durrësit. Shumë faleminderit! Faleminderit, zonja Zhupa! Këtu përfundon zhvillimi i interpelancës së kërkuar. Vijojmë me çështjen tjetër të rendit të ditës.